Kemi rikthyer sërish në studio dhe para të përcjellim performancën se si mund të kuptohet një adoleshent, por jo vetëm, ne jemi fokusuar tek adoleshentët, por besoj se simptomat janë të ngjashme pavarësisht moshës së konsumatorit. Çfarë ndodh në fazën fillestare, nëse ka konsumuar një herë apo është varës i lëndëve narkotike? Gjëja e parë që është e dukshme janë sytë e kuq. Sa çfarëdo lloj gjenetike të ketë në një mënyrë ose në një tjetër, në sy është shumë e dukshme përdorimi i lëndës narkotike, sidomos nëse ky konsum bëhet shumë i madh. Po flas për hashashin, nuk po flas për lëndë të tjera narkotike që kanë shumë janë rritjet e të dridhurave. Sidomos adoleshent, kur trupi është në formim e sipër, kur trupi nuk është i gatshëm për këtë sasi helmi që ti po e fut në trup, qoftë cigare, qoftë hashash, është e dukshme në trupin e një adoleshenti që ka filluar të fusi substanca të huaja. Nëse një prind shikon, një prind gjen. Nëse ti je gjithë ditën në punë dhe kjo nuk është për të fajsuar prindrit që janë në punë, po është ideja. Është shumë e vështirë, jam shumë dakord. Është shumë e vështirë në ditët e sotme që ti të bësh një punë dhe ti bësh të gjitha mirë. Ama nëse ti nuk rrit një fëmijë mirë, unë mendoj që puna që po bën nuk ka ndonjë rëndësi shumë të madhe, sepse ai fëmijë që ti po rrit, jepi ajo koha nuk do kthehet më pas. Jepi çfarë të duash ti. Jepi para, jepi çfarë të duash, ai ka nevojë për kohën tënde dhe ai do pyesi. Ti thua nëse ti the pak më parë 7 muaj dhe 4 vjeç a e kupton lëndën narkotike? Fëmia kupton gjithçka. Para 3-4 vjetësh bëra një artikull edhe pak studimor, kisha një rubrikën time dhe gazeta Tema, temat e nxehta të së shtunës, dhe ishte radhe 10 qytete më të droguara të Shqipërisë. Natyrisht, ka një problem sepse shoqëria civile të ndjerë, më falni, shifra galopante, policia shtetit i ka të kurve, media në mes që po kam shok gencin, dhe bëj nam për gencim, po kam shok se mirë ta irin. Dhe media është si gjithmonë interesagjie. Dhe më bëri përshtypje se qyteti më i droguar e Shqipërisë dilte Gramshi. Natyrisht në raport me popullsinë. Gramshi shumë i njohur për përdorësit e heroinës, sa shashi është. Po ndërkohë kemi të bëjmë dhe në një qytet të varfër ku dhe papunësia është. Dhe çfarë vurare? Kemi dy lloj tendencash. Tirana në përgjithësi ka të trendin që unë jam pjesë e një familje të kompletuar që kam shtëpi në Durrës, kam dy shtëpi në Tiranë, babi makinë, mamë makinë. Kompletuar në dukje apo? Po, do të thënë se është kjo pjesa e fasadës që ne e pasojmë. Materialisht të kompletuar, prindrit e mi më japin gjithçka përveç kohës me mua. Mua nuk më mungon asgjë dhe detyrimisht unë e bëj dhe për hatër të snobizmit, të dukes, që të ndalë. Por, filloj gradualisht si budal që jam, bje peng dhe bje të gropa e përdorusi dhe është vështirë të dalë. Ndërko, kemi provincat, nëse Petronini nuk është vetëm, më falë Tiranë, nuk është vetëm Petronin, blog e këto, kemi provincat ku njerëzit vuajnë, mjerimin, skamjen, mizerjen, haresën. Pra, detyrimisht, unë do gjej ngushëllimin ku? Duke jetuar në Gramsh, në Përmet, në Gjirokastër, në Kosh, në Durrës, në Dimër. Qëfar do bëj? Do shof televizor gjithë ditën, do qatoj në internet 24 orë, mbarova, vjen moment që i thash stop. Atere qar, loto, ashash. Dhe detyrimisht, do shkrej mi gjithi, do arroj ato... Ke informacion sa kushton një cigare hashash? Në lufta në Lazarat bëri që atëre unë isha pjesë e vizionit programit Oktapod. Jo, në statistika, do më në shtrëngimi Lazaratit bëri që një periud 6 mujoshe, çmimi i hashashit... Ka lëvizur tregu, do me thënë. Jo, shkoj në stratosferë. Mirë po, mbjelljet drastike të... E stabilizuan tregu. Jo, e ullën. Sot në Tiranë gjenë, së më kujtoj si quhet qesja, jo ka një shprej tipike, 10.000 lek. 10.000 lek, dhe ajo qesja sa cigare, sa herë... 3 cigare me siklet. Ai që është konsumues, sa ka nevoj të këtë pinë në dyta? 10 në grup. 10 në grup, sa duke që s'kam informacion. Shohim më sërë në rrë, si cilin e se pikurisht intervistuar. Këtë brez, kemi të bëjmë me një insert dhe rridiku të dhe kamerët të fshetë, në tregojnë detaje se nëse e kam provuar, nëse janë varës të marihuanës, dhe jo vetëm kash, ku e blenë dhe sa le konsumojnë, sa para arëgjojnë pra pikurisht për të siguruar atë. Shohim insertin. Sa vitë që? Unë 15. Ke provuar në njërë pishë barë, ta kam ofruar? Ja, kur.
Po të kanë nxitur njerëzit, të shokët që provojnë një? Shpeshherë. Shpeshherë. S'ke pranuar asnjëherë? Asnjëherë. Mendoj se është si puna cigares dhe të nxit ta pish sa më tepër. Ka shok të tu që e pi? Po, shumë. Mosha jote? Po, shumë. Ku gjen paratë që... Më shumë i marrin nga familja. Me rast. Ke provuar? Çfarë? Drejt për drejt. 17. 17 vjeç. E ke provuar ndonjëherë shashin? Jo. Të ka bërë kurioze? Jo, fare. Ta kanë ofruar? Jo. Asnjë s'ka ofruar në klasa? Jo. Po ti ke shok dhe shoqe që e pin? Se di, shoqet e mia nuk e pin fare, po. Çuna po. Tam. Po çfarë veprimesh bën ndryshe ata kur e pinë shashin? Se di, smirem si shikoj fare. Se kupton ti? Ja. Se kam provu, po e haj, mëgjes për mëgjes. Po e gjem. E mjela ty të fusha. Sa vjeç je? 16 vjeç. Ke provuar në njerë të pish bar? Po. Ke provuar? Po. Po e pashdon akoma? Po e... Ja, e kam lonë. Kushta dhe që ta pije, shokët? Shokët, vetë, ja, kom dash me pije, pije. Sa shta provuaj mija. Së ndjeve? Nice, sa jo im legët. Pini në grup? Po. Do të thot që të shokët këtu e pina. Në sa jo mund? La prangë, shtatë pola. La prangë, të liqeni. Po tjetër? Këto të trevejnë e dijo. Ashtë ka që e se 5.000 lekë, që 10.000 lekë. 5.000 lekë, 10.000 lekë. Rëpo në të vëjqë në ato. 5.000 lekë sa është tyni? 5.000 lekë? 3 lekë. 1 lekë. 3 teke. 3 teke. Që pinë kokainë në të rejqë. Në në cigare se pinë. Pinë kokainë. 90.000 lekë grami. Sinceritet. Së është për duar të rakitur fare, është... Agent, këshu vinë të kju? Vinë të kju të... Në përgjësi, më thënë që ndërën ka funksionuar ke pjesë parandalimit droge, më thënë këshu, ka njësur në përshkollat e mesme, kemi biseduar... Pikërish, kjo është brezi i shkollave të mesme. Në zonë si janë shumë... Për para kamerës, po, e kam provuar, e kam lënë, jam... Por, e, më thënë është e o pjesë gjithmonë adoleshenca që është një brez në uthë kryq, i pa si urt, i pa mbrojt, u është zetim do marri, më thënë, midis shokve, midis grupit do të afirmohet si pjesë e grupit. Arsujet janë shumë se shkallet janë shumë të ndryshme, më thënë, pse arsujet pse fillojnë janë shumë të ndryshme. Po në përgjithësi ne arrim në një pikë, domethënë që me këto smermi do të më thënë, nuk mund ta parandalojmë, po them, që në fëmijëri, që në faktorët, shumë faktorë që janë përreth, zona ku i banon mund të jetë zonë periferike, më thënë mund të jetë familje e varfër, dhe gjithë janë faktorë që ndikojnë, kanë ndikimin e tyre. Po me këto ne smermi do, sepse edhe s'mundi kontrollojmë, është pjesë më makro, po thënë, ju të merret shteti me krimin e kushteve, sheshe të lojrave, punësimit që punësimi është gjë shumë e madhe, më thonë, dhe ne kemi shumë gatrit që nuk janë punë dhe s'ka me qatë merën tjetë, du merën vetën, du merën me drogës dhe me loto. Po ai që s'ka punë, s'ka as lekë. Se duket se kur kemi të dyja ekstremet këtu, pra kemi përmendur familjet e pasura ku pjesën më të madhe të kohës prindet e kalojnë duke punuar, duke siguruar të ardhura dhe shpesh herë ja mbyllin gojën fëmijës duke i dhënë ato 50.000 lekë që do na bëj ç'të duash. Atëherë fillojnë vjedhjet. Dhe familjet e varfëra që fillojnë vjedhjen. Pra gjë do gjehet një mundësi. Fillojnë vjedhjen nëpër lagje, fillojnë vjedhjen ku të munden, fillojnë heqin pulsetat, lypin, do thon ka shumë nga produksion e kemi që janë lypsa, do të merr fëmijën. Edhe bëjnë marrën fëmijën e vogël, më thënë, bëjnë kasilër, s'kene pregatitur. I kemi të gjithë parasysh. Edhe me kështu që ose e shkojnë për dyqane, grupe, ose sot ka mund, nesër s'ke ti, janë edhe djem, po themi, të familjeve të mira, djem që, më thënë, kanë rënë, po themi, rastësisht në të në pulli kurthi ose gratske, edhe që nuk dalin dot më. Duket patur parasysh që drogat, po themi, të leta që ne, por nuk janë të leta, kanabis, marihuana, mund të kalosh shumë mirë në droga të tjera më të rënda dhe duke që në burg shtohen mundësit që ti të kriminalizohesh më tej. Dhe me gjithë zume dhe në gojë legalizimin, që në më thënë bët debate, në për botë, në më thënë shumë shtete, edhe Amerika vetë në dy shtete ka legalizuar. Pa përmendur vendet tjera, Hollandë, të më thënë të tjera, vendet tuta, vendet skandinave, që një farë mënyrë janë bërë më liberale në përdorimit. Sepse nuk e çfarë bën. Por ajo që dohet via, të më thënë... Më liberale se këtu këtë ne, nuk besoj se ka. Ne kemi një legalizim në heshtje, në momentin që në përbanjët e klabeve i gjenë hapur, të shikan brënda ambienteve, të konsumohen brënda ambienteve. Se s'ka kontrol, dhe më thëllë, nësa bota i janë nga për bëjë. Nuk e kemi të shkruar dhe të shpalur, por që në momentin që shiktet blijet dhe konsumohet ka që hapur, është një formë pa bufuaja. Unë mund të dhvi me një eksperiencë shumë të sigurt nga Franca. Unë kam jetuar vetë në Francë dhe kam punuar në një qendër të ngjashme me Action Plusin atje.
Dhe atje gjatë kohës që unë punoja, po diskutohej në sepse atje është ndarë me bashkitë caktuara që i marrin vendimet të tilla për krimin e një qendre konsumimi. Pra, të jetë një qendër, një hapësirë ku njerëzit mund të hynë, të konsumojnë, të marrin. Ti nuk e shet aty. Ti thjesht i jep hapësirën ku ata mund ta injektojnë, bëhet fjalë për drogat e rënda si heroina që injektohet apo drogat e tjera të ngjashme, por ata mund ta injektojnë duke evituar kështu rrezikun e sëmundjeve seksualisht transmetuese, hepatit C, hepatit B, të gjitha këto. Sepse duke u parë ajo që Bledi tham pak më parë, ti nuk mund ta zhdukësh. Ajo ka kaq vite që ekziston dhe ti nuk mund ta shpëtosh botën nga kjo gjë. Ajo që ti mund të bësh është të ulesh në maksimum rrezikun. Është ajo që Aksion Plusi mundohet pak a shumë të bëj, të ndërgjegjësim. Ndërgjegjësim dhe të ulesh në maksimum rrezikun që kjo gjë sjell. Më thënë, okay, në regull ti e i varur nga kjo gjë, po të pak të mos kesh sëmundjet të tjera, të pak të mos kesh hepatit, të pak të mos kesh sidat, të pak të mos kesh këto të tjera që do të ulin akoma dhe më shumë jetë gjatësin. Janë qëfar është metadoni? Metadoni është një preparat zhvëndësues ose mbajtës në këtë rast, që funksionon vetëm në rastin e heroinës opiateve, është po them është ilaç, ashtu si diabetiku do insulinën për ditë. Përdorësit e heroinës, edhe mos ata fat gjatë, duan të marrin një substancë nga jashtë, që në të rrasë është metadoni, që ne kemi, më thënë, ne kemi prezentuar në Shqipëri në vitin 2005 si terapi afat gjatë në bajtëse. Duke patur parasysh që edhe një diabetik do një terapi afat gjatë, do për ditë. Edhe me drogën është një të gjithë. Më thënë, droga është një sëmundje e cila kërkon sëmundje kronike, që do një tretim afat gjatë dhe metadoni është një preparat, një nga preparatet, po të kemi parasysh që funksionon vetëm rastin e heroinës ose opiateve. Për shkakun për lëndë tjera narkotike nuk ka, për shkakun për kanabis, për kokainë, amfetaminë, nuk është se ka një preparat mjekësor ashtu si metadoni për opiate. Në qendrën tonë, më thënë, në Tiranë kemi rreth 250 përdorues që marrin metadonin për ditë, dhe 250 të tjerë që janë në 5 rrethe të tjera, plus burgjet, komisariatet dhe shërbimi provës. Ja më këtë pyeta sepse kemi një djalë në fakt që na vjen në insert tani dhe kthehemi sërish për të vazhduar bisedën. Okej. Droga i shkatëroi jetën, i mori vitet më të bukura të rinis, i fali vetmin, ankthin, vuajtjen. Ka që në moshën 15 vjeç, 16 vjeç. Jeta, qa jeta me të bëjt pijen nga si tete, që kisha, qa jeta e shë, me të mbëra që së shqetë. Jetë që të merë jetën, që të desë, u bosh atësërës. U atësërës e shumë. E kuptonë në familja? Po, e kuptonë të më, e kuptonë. E kuptonë të esë. Për 8 vite rrjesh trupi i tij u infektua nga lëndët narkotike. Nisi si një loj, e më pas era prej e saj. Po, me shoqni pra, ta përvojmë. Ta përvojmë, e ja, fillova prapa saj, më dhe, më duke mirë në fillim. Po më brava pa saj, filloj siklete, dhimshin komplet kocka dhe trupit, tjonët, e doqe se zbon me pjeta, e sërishe do të pa i pi. Po ishe me tjere, dhe për gjysë. Ista jo ishe, 4 njoni, 5 tjetëri. Edhe i shkoshim i bleshim, kaq. Ishe shumë veta që e pinit? Sa dush. A ka më vlerë pendimi? Në i pendurë. Ta pendurë është një mrapa, në kotë, një më bërë, cop, ishe më papo. Jam do pësume më bërë për i bretë. Do bërë e gjdoj gjo që të sërë është e liket me ble drogën. E kom qenë dhe më burë, tre muj për mojë që kom dalë, e se kom lënë, nësë me të doni, nësë jë, së jam shkoput. Po për më kamë për këshu, për tentativë vjedhje. A i mendon se një ditë të ketë shpresë për ta, do të mund krijoj një familje, të punsohet diku e të jeti lumtur. Jo vetëm për ta, por dhe për të parë të ëmën sa më të lumtur. Stop, se pas që ishte e kuptova çdo gjë, qa në bote, qa nuk bote. Tha është më mje për putëm gjeme të adoni, ta le këtë, se sa tri për ditë pima drogë, ka kuptëm. Ti punon tani? Ma qa punë e ku ka punë. Si punuar asnjë ditë të standa? Asnjë. Po si siguron të ardhurat? Po qa të ardhurat, se punojnë tje e të shpis. Po plaga kush dhe rëmdojnë përveç tje, përveç plagës. Ajo më karë në mrapa, gjitha ne, në përbugje, në për drejqje. Vedhe më jo, është interesu për mu.
Helm, mama, helm. Futet në gjak. Nga njohjet, kontaktet apo eksperienca që kemi patur deri keni patur deri më tani, pjesa më e madhe e përdoruesve të lëndëve narkotike, duan ta lënë atë? Edi? Duan? Unë jam kurioztar si fillim se ne gazetarë merremi dhe kemi dëshirë shumë statistika. Aha. Mua më rezulton që numri i përdoruesve, flasim për Tiranën, të heroinës ka një lloj ulje. Mua personalisht. Dhe shikoj që ashashi marijuana ka kapur majet dhe njëkohësisht e thashë më parë ka 3-4 vite të fundit përdorimi i kokainës është dhe janë të rallë adoleshentë, ti lëmë një. E kupton, është tjetër njerëzit tjetër grup mosh ajo që administrata, sidomos dhe seksi femër është shumë e prirur pas kokainës. Më falë që po të drejtojëm, e shikon si një lloj mirëqenie sociale apo një lloj trendi që ti e provon dhe e fillon si me shaka me tendencën për të dukur dhe pastaj mbetesh pengi kësaj, më falë kam e gjenë. Të një ndështoj edhe nga biseda që keni bërë nga mjekët në qësotua edhe benzot janë në shtim. Klas. Në në qenën tonë kemi në ditë, allo kemi dhe femra. Kemi dhe rom që përdojnë, që të thuash ku e gjenë romët. Për ja, duke duke lypur, kanatës, grupit, e tjerë, e tjerë. Dhe duke patur parasysh që ose refugjati, migrant që kthehen nga jashtë, ose janë për këta persona që lënë një farë kohë dhe kthehen sërish. Edhe për ne, kjo është një arritje. Dhe këto statistika shteti mbledh i raporton një qendër monitorimi në rang europian, dhe këto shifra dalin, se thuash, nga këto studime. Kërë që kur them përdorues problematik, më thëmë, kërë e kam dhënë emrin, ata janë rreth ke 6.000 deri 7.000. Heroin. Më në të heroinës, përse, pa tjede, sëpse. Në rangë komtarë, për kërë qytetit? Kjo ka vartësin më të fortë. Jo, rangë komtarë, për vetëm kërë qytetit? Komtarë. Komtarë, se studimi fundit du bënë në 6 rrethe, ku ne kemi qenë në tona, dhe në bazë përësorve të pilotë, më thëmë, pasaj studimi bërë ato krasime dhe veda. Edhe rritën në këtë përfundim dhe është studimi i parë që është bërë, po themi, shkencor, jo bazuar mbi spekulime ose vlerësime studiusit e tjera e tjera. Ka shpëtim nga droga? Shpëtimi është... Besë se pjesa më e madhe konsumuesve nuk e pranojnë që janë të varurë, se... Unë do sjellë dy shëmbuj prindëris, do më thënë, kene, njëri është diabetik dhe ka qunin e kishe kene. Edhe tha, unë dje një të rej që kaqë të madhe ndaj ëmbëlsirave, tha, sa që me zje frenoja vetën time, tha, kështu i kuptoj ti në birë, tha, që të rej që mund të kete, më thënë, ndaj drogave. Ndërsa një prind tjetër, më thënë, ishë alkoholist nëse duket, edhe i këtë thënë të birë që go, më re digje do vdes, por kështu e kam darë mëndjen, do pi alkohol dhe në vdekje. Kështu që shumica e këture personave që janë të varur, më thënë, e kanë darë mëndjen, e shu si një duan pire, sa shë e di shumë mirë, e shë shkurën paket, e ka mu parasyve dhe një ronë si kur se ka. Nëse duket njerëzit shu janë, dhe ne, pra ne njësemi nga, po them, nga ide pragmatiste, që i pranojmë njerëzit si qanë, edhe në që në tonë i pranojmë si qanë, nuk ka më vlerë të bësh moral. A i dëme ti di, është që ndërgjeshëm për gjithë ka që bënë, në kuptoj. Shumë zhjurë, nuk është që po themi... Me që da të besi duhet këtë faza, apo jo? Ka faza këtë fillimi, pa tjetër, por... Tërsa mbrit e faza kritike, kur dorëzohet. Po bazuar në fjalët e një nënë tjetër, më thonë, tani tha vajza ime se kishe vajzë, ka prekur fundin, më poshtë nuk e ku shkonë. Më thonë, më poshtë ishte s'ka. Atër, o do fillet në grijet, o do bë një jet me metadon që ne ndajmë një në katër, po themi, një në katër fillon terapinë. Një në katër e lë, një në katër e vajton. Jo, edhe pse përse pjesa më e madhe e jona ka për para syve shëmbuj të cilët ne i etiketojmë si ka qënë përdorues droge, por tani është shkëputët të cilët e është rikësyrë njëtet shëndeshme. Ndoshta ne kemi një histori, një histori shumë të hershme të përdorimit drogës, se mos harrojmë, më thonë, për shumë. Po, referuar fillimit të bisedës. Vedëm kur fillon të trajton dhe hapë qëndra tjilë, ti kupton se si është gjëndja reale. Për shumë, ndani ne kemi oferta për të hapur një qëndër në Sarandë. Sa morëm një lajmë që edhe Berati, zona për rrëdhë dhe më thënë janë plot, gramë që po e po. Edhe Sarandë ishe duke futur, Konispol, zonat për rrëdhë dhe më thënë janë gugjamë, në shkojnë dhe 150 që për ne janë shumë.
Elbasani, Durrësi, Korça, Vlora, pa tjetër pa folur. Kështu që ajo që duhet bëjmë është se mund të merë, mund të flasë, mund të jemi shumë gjyra gjevlen, por duhet ta, më thënë, shteti duhet tjetë për kra, më thënë, kësa iniciative. E kuptaj. Dhe unë shtetin e shofë, do më thënë, pak të interesuar, me iden që i duke një qështje jo prioritare, më thëmë, se shtrimi rrugve, pinturimi fasadeve, miliona lek për një tender, më thëmë, ne të gjëmë për miliona, ndërko për këto prej dhe si stash, më thëmë, investon një dhe fiton nga 15 dhe 20 lek. Më thëmë, vedhëm industria e anë dhe ndoshta, ose drogës ka një vitim ka shumë të madhë. Dhe kur i thua ti, më thëmë, a i të qikon si kur po i fletë për këtë gjonë për një planet alien, Po von dhe kjo është aqë duhet sjell për te moral asaj që bisedat që po bëjmë ne. Po thon ne duam që pushteti lokal të jetë i përfshirë. Dhe ne bëjmë çmos si ta bëjmë të gjë, domethën. Pushteti qendror po e po. Për shembull, nëse do ishin në dorë qeverisë, vendimtare qeverisë, një projekt që ne presim nga Ministria e Financave ka një vit e gjysmë që më thon u zbardh, nuk u zbardh. Kaloi domethën, hajde merr vesh tani ndërkohë ai sot për nesër vdes. Po ti them, unë shiko, sot s'kemi vënde, ajde nesër, a i dëshkoj kë heroina, edhe më thonë, po si lumë ne që nuk kemi një, më thonë, një barë, ka që të madhe në mëndje që ndihesh i pënduar, sepse di që ti ke bërë gjitha. Dhe në fund ndihesh të informase vetëm. Më thonë, këtë duhet silja për te i lafeve dhe gjërave që mund të flasim. Nga një fjali të fundit do doja nga ju të dhjemi në përfundim të kse bisede, që mos kemi rritje shifra, është ashtu si kurse e nisëm këtë emision sot me statistika. E kemi një Shqipëri të droguar, e kemi, e pranojmë, ashtu si që është e korruptuar, ashtu si që është e krimosur nga krimi. Ne të dalim 24 orë televizor të bim fuqa njëri tjetëri, ne emi ratë se pas, sërgjaku jonë në përdej është kristal, të anë otomanizma dhe bolshevizma që thjesht i bëjnë qefin vetës. Ajo shifra që përmëndi Genci, 6-8.000, dhe më thënë, ne kemi një qytet sa Erseka që përdor 8.000 përdorus heroine, por kemi shifra të frikshme të përdorim të ashashit. Ne mund të kemi 200-300.000. Dhe unë gullmoj për sëri, letë luftojmë nga eksperiencët e mjë, unë njofë një vajzë dhe një djallë, jam njafë të njohër për dorus të heroines që nuk kanë hequr dhe nuk do të heqin në njëherë dorë. Nga eksperiencët e mjë, nga qëfar kam leduar, qëfar kam parë, qëfar kam përjetuar, unë e shofë si ajë tuneli që s'ka dritë për dorusit e heroines. Ndryshe ndodhë me kokainë dhe me ashashin, ka alternativa. Tregoj diçka, unë jam rritur në përmet një provincë që po të bjenë në sy në raport me moshatarët, unë që në 91-it si pas gojdënave të qytetarëve më kam bërdorë drogën, e vetëmi arsyesh pëse bëja flokët me gjelë, a kupton, dhe vishja në një pantalon pak të grisë. Ke përvuar në njerëve? Dhe ti, aty do dalë. Dhe duke u rritur me këtë loj frustrimi, goditje që droga qi, pi drogë, dhe ti ndërko bëna të bilancin, Librat, kafe, unë e adhuroj alkoholin, e kam përmëndur unë edhe në studio dhe Vision Plus, i kam pirë, ku ka qenë Arjan Çani, dikur, dhe më nuk e kam përtur, vi nga i vënd ku prodhoj rakia, s'pira aki, po pi diçka tjetër. Dhe vjen një moment që ti thua, ore, mirë nami që më doli, piva, nuk përbëna, po t'a provoj njerë. Kur kam qenë në kolegjë në Angli, po kishim një djallë që përdor të heroin i cili, ta një ka vdeku, ishte skotez. Shkurë të lutem, se po më thonë që një jemi keq me kanë. Po, dëmbarë, vinde moment që së përdorte, s'kishte lek për pound për heroin dhe fillon të priste da marrë dhe i shkoj që shliroj, të shkoj kjo i marrë, dhe në shpesia gjaku që qakullon e tru. Po, kam provuar, natyrisht, nuk më vjen tur, kam provuar, natyrisht, hashashin, unë jam pi cigara shpesh, nuk është për mua. Nuk është për mua. Nuk është për mua. Edhe një lloj droge ekstasi ku kam shumë përcinon, është tjep ato alucinacionet e frikshme që mua gjithmonë duke vetja si Pema viti 30, nuk është për mua. Nuk është për mua. Për mua është gazetaria dhe alkoli. Edhe sinqerisht do falenderoj. Më vjen mirë që do falenderoj shumë mirë se po pak më shumë Gencin. Don në heshtje kam dëgjuar që ka bërë punë kolosale. Unë jam prindër që Genci është i dera kishës dhe e xhamis që trokasin natën dhe ditën. Ne nuk e dim, po ta përjetojmë në një ditë. Anisa, vetëm një fjali shumë të shkurtër nëse ke, nëse s'ke ta mbyllim shpejt. Unë kam me prindrit. Mund të duket shumë pa shpresë, por fëmijët shohin modelin.
Boll me fjalë, jepi një modelin e duhur. Një model që e japim çdo ditë. Faleminderit shumë për kohën tuaj dhe për këtë bisedë, shpresoj shumë të kemi më shumë. Shkojmë në publicitet e kemi me zonin Besi, kemi